Qente ndacak vjojnë të mbeten problemi madh në qytetin e Tetovës, edhe pse komuna çdo vit ndan miliona denar për t'i trajtuar ata në një qendër, përsëri qyteti dhe qytetarët e vuajnë këtë problem. Se Tetova është mbushur me qene ndacake, dëshmon edhe raporti i policisë së sektorit për punë të brendshme në Tetovë. Vetëm brenda këtij muaji, në sektorin e punëve të brendshme në Tetovë janë paraqitur 19 raste të sulmeve të qenve ndacake. 7 prej të cilëve janë në qytetin e Gostivarit dhe 12 në qytetin e Tetovës. Komuna thot se këtë vit ka ndarë një buxhet mjaft të majshëm për çështjen e qenve ndacake, me të cilët do të duhet të merren masa adekuate. Komuna e Tetovës edhe këtë vit ndau një shumë të majme për trajtimin e qenve ndacake. Kryetari i këshillit Beki Mehmeti tha se këtë vit ka ndarë më shumë njete se vite që lan pas, duke potencuar se me ribalansin e buxhetit kjo shumë edhe mund të rritet. Mehmeti po ashtu nënvizoi se që tani qytetarët të cilët janë sulmuar nga qendra ndacake të drejtën e tyre të dëm shpërblimit, do të duhet të kërkojnë nëpërmjet gjyqit dhe jo nëpërmjet komisionit siç ka ndodhur deri më tani. Komuna për këtë vit ka planifikuar një buxhet më të madh nga i viti paraprak, ku janë të parapame, do të thonë, një shumë totale prej 3 milion denarësh për trajtimin e qenve. Për dallim nga viti paraprak ku ishin të ndame diku 1 milion denar, shpresoj që nëse do të ketë nevojë ne jemi këtu për ta shtuar atë pjesë të buxhetit me ribalancin që do ndodhe në kohë. Pastaj dua që të shfrytëzoj rastin që të bëj apel të gjithë qytetarëve të cilët janë të kafshuar nga qendra ndacake, që të drejtën e tyre për kompenzim ta shfrytëzojnë nëpërmjet gjyqit, sepse më herët e ka bërë komisioni, mirë po me vendim të komisionit edhe me sugjerim të kryetarës së komunës, domethënë të njëjta do të shkojnë nëpërmjet gjyqit. Ky problem në Tetovë, por edhe në Pollok është i kamotshëm, kjo sepse në të shumtën e rasteve shumë qenë ndacak janë me pronar, të cilët pas një kohe të njëjtit i lëshojnë nëpër rrugët e qyteteve, por nuk mund të mohohet fakti se shumë herë janë raportuar edhe prurje nga qytetet e tjera, të cilët qenë i lëshojnë nëpër rrugët e Tetovës.